Kryeministri Rama deklaroi nga Berlini se nuk ja ka kërkuar kancelarit Scholz shkëputjen e Shqipërisë nga Maqedonia e Veriut sa i përket procesit integrimit në Bashkimin Evropian, por tha se ka vënë si afat muajin qershor dhe nëse negociatat nuk hapen, Shqipëria do të ndryshoj qasje. Rama shtoi se përkundër skepticizmit të vet, kancelari Scholz mendonte se Bullgaria do ta heqë veton për Maqedoninë e Veriut duke çliruar kështu procesin. Në rast se përsëri ne do bllokohemi për shkak të Bullgarisë, bazuar edhe në mbështetjen e gjërë që opsioni i ndarjes nga Maqedonia ka marrë nga opinioni publik, ne do të ndryshojmë qasje dhe do të flasim me një gjuhë tjetër lidhur me Shqipërinë dhe nevojën e Shqipërisë për të ndarë nga Maqedonia e Veriut. Kancelari është optimist për ndryshimin e kushtit Bullgarisë. Unë nuk jam ndaj optimist, dhe gjitha të unë uroj të jemi nga burë dhe kancelari këtë drejtë. Kryeministri Rama sqaroi për gazetarës shqiptarë se në asnjë moment kancelari gjerman nuk u shpreh kundër procesit të Ballkanit të Hapur, i cili siç tha lindi kur procesi i Berlinit e humbi impaktin e tij. Ndërkohë që për sa i përket mbështetjes së hapur edhe megjithsej të thënë ashtu siç e them unë, kjo është një zgjedhje e komunikimit, plotësisht e respektueshme, por më tepër që procesi i Ballkanit të Hapur është një proces i cili ka lindur për shkak se çfarë u parapa në procesin e Berlinit dhe çfarë u vendos dhe u rivendos në tryezë të procesit Berlinit nuk u implementua kurrë. Njohja e patentave shqiptare në Gjermani për Ramën ishte një certifikat për shtetë ndërtimin. Është domethënës për faktin e një transformimit madh që ka ndodhur në Shqipëri, pasi njohja e patentës lidhet me të gjithë procesin e nxjerrjes së një patente dhe me besueshmërinë e procesit. Rama tha ndër të tjera se nuk ishte i shqetësuar për armatimin e Serbisë, duke shtuar se Ballkani Perëndimor duhet jetë i bashkuar përballë agresionit rus dhe t'ju fryj erave të paqes. Është shumë e rëndësishme që ne t'i frym të gjithë erave të paqes edhe të bashkëpunimit në rajon. Nuk shoh se si një sistem mbrojtje nga raketat mund të jetë shqetësues për ne. Kurse për sa i përket pjesës së Serbisë, Serbia ka bërë dy hapa jashtëzakonisht inkurajues me të dy votimet në Kombet e Bashkuara dhe është realisht domethënës fakti që deri tani Ballkani është bashkë në pozicionet ndaj Rusisë. Kryeministri i Shqipërisë mohoi të ishte në mesin e liderëve që do të shkonte për vizitë në Kiev. Ka të tjerë përpara meje që meritojnë të kenë këtë protagonizëm dhe nga se të të nëvi rada mua, pa tjetër që do të bëja këtë me shumë respekt, me shumë knejsi, po mendoj që nuk është momenti për të zënë radhën tjerëve. Rama nuk ju përgjigj interesimit të gazetarve për temat të aktualitetit politik në Shqipëri. Këto janë pyetje që i takojnë në katundit tonë përbashkët, kur themin katundit do t'i diskutojmë edhe këto në klubin e katundit.